Bismillahirrahmanirrahim. Të dashtun dhe të shtrenjtë. Tash jemi në prag të muajit të mallnueshëm të Ramazanit. Natyrshëm që shumë prej bashkëbisedimeve tona, këshillave fetare, ligjërimeve, udhëzimeve, sidhen rreth asaj se çfarë duhet të bëjë muslimani gjatë këtij muaji të begat të Ramazanit. Se çfarë duhet të përmirësoj, nga çfarë duhet të largohet, çfarë duhet të veproj për të kënaqur Zotin e tij Azza wa Jall. Natyrshëm se ajo çfarë na tërheq vëmendjen me të madhe është një prej haditheve të pejgamberit tonë alayhi salatu wasalam, të cilin e transmeton në musnedin e tij Imam Abu Hanife. Hadithi i Umhanit radhiyallahu anha, e cila thotë se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë: kur një besimtar uritet një ditë për hir të Allahut, pra agjeron, duke u distancuar nga ndalesat e Allahut dhe duke hequr dorën e tij, pra duke e larguar dorën e tij nga pasuria e muslimanëve, Allahu do ta ushqej atë nga frutet e xhennetit. Nga ky hadith shumë i rëndësishëm, kuptojmë se agjërimi nuk është thjesht të qëndruarit pa ngrënë dhe pa pi në një hark të caktuar kohor. Mirë po, agjërimi, sikurse kemi thënë dhe përsërisim shpesh herë, tek ne muslimanët është sistem jete. Pra është një mundësi që na jepet për të përmirësuar jetën tonë dhe për të nxjerrë në pa virtytet tona dhe cilësitë tona në marrëdhënie me Allahun Azza wa Xhel, në marrëdhënie me veten, me familjen edhe me shoqërinë, me jetën në përgjithësi. Nga këtu duhet të ndalem tek një pikë shumë e rëndësishme që na intereson të gjithëve në prag të këtij muaji të begat të Ramazanit, në mënyrë që nga ky moment të bëjmë niyetin që kur të vijë Ramazani të distancohemi dhe të largohemi përfundimisht nga të ushqyerit me një lloj mishi që është shumë i dëmshëm dhe kritikisht i ndaluar në fenë islame. Një mish të cilin njerëzit shpesh e hanë, e konsumojnë dhe mendojnë se nuk ka asgjë në veprimin e asaj çfarë veprojnë. Nuk po flas për mishin e derrit, të cilin Allah Azza wa Xhel e ka ndaluar katërsiprisht në Kur'anin famëlar. Jo. Një lloj mishi që është shumë më i dëmshëm, edhe shumë më i rrezikshëm sesa ajo që unë përmenda. Allahu Azza wa Xhel përmend në Kur'anin famëlar për foljen. Pra kur njeriu flet pas shpinë për vëllain e tij musliman, e pyeten pejgamberin alayhi salatu wasalam se çfarë është gibeti ja Rasulullah. Pejgamberi tha: "Të përmendësh të keqen apo vesin apo të meten e vëllait tën në mospresencën e tij. Nëse ai e ka atë, ajo është për folje dhe është një ndalesë shumë e rëndë në Islam." E nëse nuk e ka atë, ajo është pifje dhe gënjeshtër. Pra të dashmit e mi, bëhet fjalë për një lloj mishi të cilin Zoti na ruajt njerëzit e hanë thujse çdo ditë kur marrin në gojë njëri tjetrin. Po pse po them se është një lloj mishi? Ajo është thjesht një fjalë. Jo, nuk është një fjalë. Allahu Azza wa Xhel në Kur'anin famëlar thotë, duke na nxit për t'u larguar, domethënë në mënyrë urgjente nga ky ves ilig që në islam konsiderohet prej gjunaheve të mëdha, thot e juhibbu ahadukum en jekule lehme akhihi mejten, fa kariftumu, a dëshiron në njeni për jush, en jekule lehme akhihi, pra të haj, të ushqehet me mishin e vëllasë ti, ku fom. Kjo është diçka neveritshme që ju nuk e pëlqeni. Allahu Azza wa Xhel e ka krahasuar veprimin e ati që përflet pas shpinë në vëllan e ti musliman, si të jetë duke ngran kufomen e ti. Pejgamberi alayhi salatu wasalam na tregon se kur në natën e Miraxhit po udhëtonte në hapësira qiellore, ai pa ndër të tjera në ndëshkim, pra në vendin e ndëshkimit në xhehenem, pa disa njerëz me thonjë të gjatë prej alumini, pra të hekurt, që gërvishnin fytyrat e tyne edhe gjoksin e tyne. Dhe e pyeti Gjibrilin a.s. se çfarë janë këta? Tha, këta janë ata të cilët janë ushqyer me mishin e njerëzve edhe me nerin e tyne. Pra njerëz të cilët kanë marrë në përgoj njerëzit duke i përfol pas shpine, duke akuzu nerin e tyne, duke i sha, duke i nëpërkam, duke me thonjë prej alumini, duke gërdisht ftyrën edhe gjoksin në ditën e gjykimit në vendin e ndëshkimeve. Zoti na rujt. Prandaj të dashur dhe të shtrenjtë, tash që po vjen muaji i mallnueshëm i Ramazanit, të bëhemi gati, të bëjmë tobe,
kërkojmë falje Allahut Azza wa Jall. Dhe çdo herë që na jepet mundësia apo na vjen rasti që në tryezat tona dikush merr në përgojë dikën, të largohemi dhe të ndalojmë atë bisedë. Ose nëse nefsi na nxit për të përfol dikën pas shpinës, të kujtojmë dëshkimin e madh që do të ketë ai I cili e bën një gjatë të tillë në ditën e gjykimit. Të kujtojmë se si Allahu Azza wa Jall e krahason këtë veprim të pështirë me një veprim që ne asesi nuk e duam dhe e refuzojmë, që është ushqyerit me kufomen e vëllas ton. Allahut Azza wa Jall I lutem që agjërimi I jon të jetë sa më I marr, e Ramazanit na vi me zemër të mirë dhe të përmirësohemi për herë më tepër, duke u dëshmuar si të dashur të Allahut dhe pasues të traditës së pejgamberit të tij alayhi salatu wassalam. Allahu ju dasht. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.